kaosi i krijuar në prokurorinë e krimeve të rënda, ku 10 prokurorë refuzuan shortin për të marrë në dorë hetimin e çështjes Shullazi, ka sjellë reagimin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Në përgjigje të interesimit të zërit Amerikës për situatën e krijuar në prokurorinë e krimeve të rënda për çështjen Shullazi, ambasada tha se populli shqiptar meriton një sistem drejtësie ku policia dhe prokurorët qëndrojnë së bashku kundër kriminalëve. Ambasada shton se e mbështesin prokurorët e guximshëm që kërkojnë drejtësi edhe kur ka rreziqe. Arda Marku që me marrin e detyres bëri lëvizet e para, kryesisht largime dhe komandime të cilat dhanë efekte në prokurorit kryesore, kryesisht të shigjetuarit ishin prokurorët e mruar nga para ardhësia Dreti Klalla. A lidhe kjo me dosje specifike? Faktet thonë se dosja Shullazi është në përfundim të saj. Shullazi nuk mund të mbahet më në burg sepse kanë skaduar të gjitha afatet bazuar në kodin penal. Nëse këto afate nuk respektohen, Shullazi dhe të tjerëve do të ndryshohet masa e sigurisë, që në fillim kjo dosje ka pasur ngërç. Pas arrestimit Shullazi u hetua nga dy prokurorët Enejt Nakuçi dhe Elisabeta Imeraj, të cilët në fazën përfundimtare u larguan nga detyra. Nakuçi për arsye shëndetësore jashtë shteti dhe Imeraj komandohet prokurore prokurorisë së Tiranës. Në mungesë të dy prokurorëve çështja do t'i besojë Besim Hajdar Mataj, të pandehurit pretendojnë se me prokurorin në fjalë kanë konflikt interesi duke mos pranuar gjykimin. Hajdar Mataj nga ana e tij pretendoi se nuk mund të përfaqësojë një çështje në fund të saj kur nuk e ka ndjekur atë që në fillim. Por a përkthehet kjo në frikë për të hetuar dosjet e bujshme? Dosja Shullazi është zvaritur pambarimisht. Promotori i gjykimit të kësaj dosje Donald Lut tashmë është larguar nga Shqipëria. Një gjë është fakt. Sapo ambasadori ka ikur nga Shqipëria, seanca e dhënjes së konkluzioneve përfundimtare është shtyr. Në këtë situatë, Arda Marku ka bërë fakt të kryer hedhjen me short për 17 prokurorë që nuk do donin të kishin fatin e përfaqësimit të një dosje të tillë. Por a ka shkelur Arda Marku ligjin? Partia Demokratike dhe LSI thonë se po. Kundërshtarë që në zgjedhjen e saj në kuvend, opozita paditi krye prokurorin. Padin ata e lidhin dhe me një tjetër hetim që ka të bëjë me ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Në kallëzimin penal theksohet gjithashtu se akte të tilla të paligjshme nga Arda Marku provojnë tërësisht se qëllimi i saj në detyrë është shërbimi politik ndaj Edi Ramës dhe dështimi apo pengimi i hetimeve ndaj zyrtarëve të lartë të kësaj qeverie apo organizatave kriminale të lidhura me të. Sa i vërtet mbetet ky pohim i demokratëve? Kishte insertit në lidhje me atë se çfarë po ndodh prokurori dhe mbi të gjitha për sulmet ndaj kryeprokurores Arda Marku. Keni një koment në lidhje me këtë, zoti Balla? Unë duhet ta... Një prokurore që e keni mbështetur, e keni mbrojtur gjatë gjithë kësaj periudhe? Prokurore që sipas ligjit për prokurorinë dhe kushtetutës vendit, kuvendi i Shqipërisë i ka besuar mandatin e përkohshëm të drejtimit të prokurorisë. Duke qenë mandat përkohshëm e ka te kaluar dhe sipas ndryshimeve të kodit procedurës penale, të gjithë dim që ka ikur koha kur prokurori i përgjithshëm ishte ai fuqiploti i kontrollit vertikal, sepse me ndryshimet e paketës reformës drejtësi, sot çdo prokuror është vetë zot dhe vetë shkop i dosjes së vet. Që ka në rasti në fjalë është një rast procedural për cilën unë nuk gjej arsye edhe sot, kush e shtyn Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim të marrë anën e gjyqtarit. Dhe në këtë kontekst, unë besoj më shumë pozicionin gjithmonë në këtë kontekst, edhe do na duan dhe shumë kohë në fakt, që të besoj pozicionin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, pozicionin e ambasadës Shtetit Bashkuar të Amerikës bërë publik dje, që ata mbështesin prokurorët e guximshëm, të cilët kanë marrë përgjegjësinë, me sa jam informuar nga mediat, është krye prokuroria krimeve të rënda zonja Prela Mosgaboj, e cila ka marrë përsipër të përfaqësojë organin e akuzës në një dosje të rëndësishme. Sigurisht, pavarësisht kësaj, unë dua që nga ana e prokurorisë, jo vetëm kjo dosje të shkojnë në fund dhe të jepen ndërshkimet, por edhe plot dosje tjera, duhet të mos vonohen, por të shkojnë në gjykatë me pretensat e domosdoshme nga ana e prokurorisë, sikurse e nxis prokurorinë që edhe për dosje tjera të rëndësishme. E këtu për shembull marr shkas edhe nga një lajm i Top Channel-it dje apo par dje, e që lidhet me një dosje për cilën un kam qenë pal akuzuese, e që është dosja e famshme e Qez OSSH, tek e cila për proceduralisht
Na janë dashur 4 muaj që derisa të shpallet në kërkim Noel Kalaj, i cili është një person që policisë kosovare mjafton të çosh një urdhër arresti dhe ta sjell në Tiranë për të dhënë dëshmi, të cilat janë dëshmi themelore për ta zbuluar. Pra, sigurisht që ne duhet heqim dorë nga kjo lloj politike e nxirjes së njërit kundrejt tjetrit. Pra, unë nuk e gjej arsyen ende të kuptoj se çpun ka Partia Demokratike apo Lëvizja Socialiste për Integrim të sulmojë Arta Margun për një problematik e cila ka lindur për shkak të hezitimit, të mos thënë të shpartallimit të një grupi prokurorësh, të cilët nuk marrin përsipër gjykojnë një po mfalni. Po e di si është kjo, sikur të në një spital, në reanimacionin e një spitali, të vi një smur rënd, i cili ka nevojë për një kirurg apo për tre kirurg dhe tre kirurgët thonë nuk e marë për sipër unë këtë dhe i pacientit të vdesi se pa kirurgët nuk e marë. Pra, në gjdo loj institucioni, në gjdo loj profesioni, nuk ka vetëm dosjet të lehta dhe dosjet vështira. Dosjet janë gjitha i loj. Dhe nuk ka rëndësi se do gjykosh Shullazin apo do të gjykosh Noel Kalajn apo X-in. Në dosjen, apo Saliberishën, apo X-in, nuk e di kush janë ato në dosje. Por e rëndësishme është që ti ditën që procedura dhe Artani, apo të gjithë, mund na iluminojë edhe më shumë, është shumë e thjeshtë. Janë larguar për arsye të ndryshme, njëri për arsye shëndetësore, tjetri për emrim në një pozicion tjetër. Dhe refuzojnë të tjerë ta marrin. Si mund ta refuzosh? Më falni, shembulli që ju dhash me doktorët është po njëjtë edhe ku diçka. Edhe në policinë e shtetit, nëse një. Shiko, ky është një debat që ne bëjmë brim palë të tretë. Po sigurisht unë opinion dhe nuk po bëj akuzë. Gazetar me politikan. Çështja nuk është kështu, nuk është bardhezi. Ajo ka vepruar zonja prokurore, ka vepruar me dy standarde. Faj kanë mendimin tim, faj kanë dhe prokurorët që nuk që minohet procesi, mund të minohet ose është në rrezik, por edhe dy standarde që ka përdorur zonja prokurore. Si ku janë dy standarde? Dy standardet janë sepse ajo ka vendosur edhe zotin Ajdar Mataj e ka autorizuar me prokurë të posaçme, ka vënë në vend të atyre dy prokurorëve që tha zoti Balla, pastaj ka kërkuar short prapë për pjesën tjetër. E kuptoni, ka thënë për të plotësuar grupin katërsh. Dhe kryesoria që të ta bëjmë debatin politik, jo procedural, çështja është që aty bërthama e prokurisë krimeve të rënda është një nga bërthamat, është bërthama me mire prokurorëve që kemi ne, që ata presin për të shku të SPAK-u nesër. Dhe kjo tani që s'kish ndodhur ose ka ndodhur shumë rallëherë që mbyllet dera, thirret policia, bëhet sherr me të kapura, me të shtyra, është shumë diskredituese për atë institucion. Dhe këtu kaloj te pjesa e politikës që unë vetë jam i zhgënjur nga zonja prokurore, nga zonja Arta Marku, dhe ju si mazhorancë kam frikë se fatkeqësisht po vërtetohen të tëra akuzat se ishte një zgjedhje jo hedhur, pasi nuk po i shërben as reformës së drejtësi, për të cilën do e tranzitonte këtë prokurorinë dhe këtë pjesë të sistemit drejtësisë, por as efikase në dosjet e bujshme që ju thatë. Shko, unë nuk... Keni reflektuar gjatë saj kohë dhe keni arritur në përfundim. Dhe tjetra fati kohër është kaluar goxha kohë, ka shkuar 9 muaj nga disa që u tha. Më falni. Para në 27 vite në Republikën e Shqipërisë janë ndryshuar 6 kryeprokuror, 5 kryeprokuror, cilët kanë ndenjur me mandate 5, 6 vjeçare e tjerë mëra. 6, kjo është 7. Lutem. Po pra, 6. 6 kjo është prokuror 7. Isha i rregull. Në jam 92. Ne po paragjykojmë, po ose po gjykojmë mandatin në vitin në muajin e 9 të detyrës të zonjës, kur analizën e bëjmë mbi dy boshtet të ndryshme. Nëse analiza e gjithë prokurorëve tjerë është bërë mbi boshtin e një kodit procedurës ku përgjegjësitë dhe kontrolli ishin organizim vertikal,
Sot nuk e kemi më një gjë tjil. Përgjësia e prokurorit përgjëshëm për t'i kërkuar, apo për të dhënë udhëzime, apo për të ndikuar, apo për, e madje për ndryshuar dosjen, e një prokurori është zero me... Atere qa... Atere pse u bëjtë të rrështë të dakord me këtë shushë... Keni parasysh... Prapo kapim me procedurën... Keni, ne po flasë politikisht... Ne po të dështonë, dhe me dhe në qështje të në dhaja... Po, më falj, falj, falj... Darja të bëhet... Tahiri, Abilajt, Shullazit, unë jam i sigur, unë jam i sigur që... Qësim thua që krye prokuroria, sa dojë përkoshme është, po është e përgjithshme, nuk ka të bëjtë të akuza... Ajo që tha ambasada e Shtetet Bashkuara të Amerikës, duhet të themi ne të gjithë politikanët një zëri nesër, nëse ka mundësi. Ose maksimumin sancën e ardhshme parlamentare, ku të gjithë një zëri prokurorëve që kanë marë për sipër një dosje, me i grupë kriminal të shprehin mbështetje. Sigurisht. Dhe sigurisht vendimet e tyre të mos ndikohen nga politika, as nga emocionet, por të jenë vendimet tërësisht bazuara mbi liq. Dakord? Dhe ajo që është rëndësishme, dhe unë prapo ju them, ja, unë jam, po ju them, unë me zi të shpres që prokuroria të zbardhi dhe të bëjë gjitha veprimet sa më shpejt për dosjen parave me Toyota Yaris, sepse sigurisht kam dhe i të çështje civile me zi të shpres të asho më datë 10 zotin Basha, i cili është mësuar të gënjej pas i lojë përgjësie. Okay. Thash për çështjen e OSSH-s të Qezit, ka plot e plot dosje tjera të cilat nuk duhet të shkojnë. Ja kjo dosje. Pse kjo është dashur, sa vite ka kjo? Të shkojnë deri në fatet që këta mund të dalin të ndryshojnë masa. Ajo që ne na duhet nga prokuroria është të prokurorët të jenë më të fokusuar në dosjet e tyre. Po këtë po thotë Darioni pra që. Në këtë rast, domethënë ne prisnim nga kjo prokurore që të shikonim disa veprime konkrete dhe zgjidhje disa çështjeve që janë të mëdha. Ndërkohë që nuk po ndodh. Dhe situata që u krijua nga një grup prokurorësh, të cilët i bën bisht punës me ç'është bërë publike, besoj që u zgjodh në mënyrë të shpejt, dhe sot ne kishim prokurorin përball të panderëve, dhe kjo është gjë e mirë. Që të jemi, domethënë, bëjmë edhe të kuptueshëm edhe për teleshikuesit. Atëherë, situata që krijuan prokurorin për krimet e rënda, e cila është prokuroria kryesore, deri në momentin sa ngrihet zotrin deputetët edhe unë nuk e di çfarë i pengon këta që e pengojnë krimin e Spakut dhe byros kombëtare të Timit. Nuk e kuptoj dot çfarë është. Reforma drejtësi janë ato dy struktura. Pengimi i ndërtimit atyre dyre do të thotë që reforma nuk funksionon. Tan dhe fakti që nuk funksionon është kjo që ndodhi. Atëherë, si është e mundur që prokuroria e cila ka një mandat të përkohshëm shkel pikërisht kornizën që ka mandati i vet dhe kërkon të hedhë short për një çështje që e zgjidh duke komanduar, si i komandoi vet. Kush e pengonde atë që këta katër që ishin sot atje, Donika Prela, Gent Osmani që zvëndësi i prokurorës për krimet rënda, Besnik Muçi, prokuror nga më të vjetri me përvoj, Anton Martini, prokuror tjetër me përvoj, pra, kush e pengonde prokurorën përgjithshme, të përkohshme, që ti komandonte që në fillim pa shkuar te ky konflikti. Dhe pa arritur te ka pjesa që duhej që të ndëshkonte 10 prokuror me masë administrative, ndërkohë që prokurori i cili duhet ta miratonte këtë gjë, pra drejtori i burimeve njerëzore që ka qenë në prokurorinë e përgjithshme, Sokol Sojani, nuk e pranon këtë gjë dhe ai shkon edhe ai merr mushkat. Pra, pse duhet krijohet gjithë kjo situatë kur prokuroria e përgjithshme e përkohshme me një vendim fare thjesht mund bënte këtë gjë. Tani, unë të them të drejtën, e kam mbështetur prokurorën e re sapo ka ardhur në detyrë sepse kam parë disa sipas meje duhet. Qartë, po në këtë fotografi. Sipas meje Lalla kishte dëmtuar aq shumë atë sa për mua duhet 10 vjet që prokuroria ta marrë vetë dhe ajo bëri disa lëvizje në muajt e parë që dhanë efekt. Qartë, po në këtë fotografi. Në pasan Shkodër ku diun. Çuditërisht, mbas 3 muajsh ajo stopoj. Dhe arritëm deri tani arritëm në këto momente të çështjet sensibël. Tani ne do të shohim sa këll që kanë ta prokurorë. Se ne themi që çështja e Shullazit ta hyje të tjera. Por çështja e Shullazit është një çështje që e ka mbajtur në tonus ambasadori amerikan. Këtë e din dhe ata vet atje. Prandaj kërkonin ta shtynin çështjen derisa të ikte luja.
sepse mendojnë duke ikur luja, nuk do bëj njëri zhurmë. Sepse është një çështje që është ndryshe perceptimin e opinionit publik, është ndryshe me provat apo informacionet që mund të ketë ambasadat amerikane, dhe janë ndryshe provat që ndodhen në proces. Pra, ne mund ta dim që ky grup personash është një grup i strukturuar kriminal, por kjo prokurori me këto prova nuk i dënon dot, ose do t'i ndonjë shkallën e parë për shkak të presionit, sepse janë prova me dëshmitar. Janë prova me dëshmitar. Ka dalë rektori dhe thotë nuk e njoftë që më kërcnoi. Pra ky është gjithë problemi i saj. Dhe në vend që edhe prokuroria e përgjithshme, edhe majoranca, sepse prokuroria jep llogari përball kuvendit, jo përball majorancës, edhe pse majoranca harton politika penale në këtë vend, dhe fare mirë mund t'i kërkoj asaj prokurores që mos e zbatoj në ligjin në maksimum për të arrestuar ata mjekë të Shkodrës, po ta zbatoj për këto rastet me përshëndet. Tani jemi para çastit decisiv. Cili është çasti decisiv? Proceset të cilat kanë sensibilitet. Çështja Shullazit dhe të tjerët, sepse janë 5 veta. Çështja Tahiri. Çështja Tahiri Habilaj dhe janë dhe ish drejtuesit e lartë policisë. Kto janë tre procese kryesore. Pikërisht në këtë moment kur prokuroria ka probleme në mbledhjen e provave, sepse është në momentin që ka filluar këtë proces, i ka filluar dhe politikisht. Çështja Shullazës, më duhet ta shpjegoj, ka filluar masi deklaratës që kanë bërë në emision. Dosja numër 26, thotë ajo. Në datën 9 shkurt u kam dalë në televizion kombëtar dhe kam bërë një publikim në lidhje me disa gjoba që ishin vendosur biznesmenëve të mëdhenj. Dhe me një herë të nesme prokuroria ka nisur tip, unë jam thirrur prokurorias një herë për këtë çështje. Po kshu ka nisur çështja. Tani sot kur prokurorët që kanë hetuar për 2 vjet largohen, domethënë nuk shkojnë që ta mbrojnë, kush do ta mbrojë? Dalun apo do dal qytetari digital që ka bërë denoncim tjetër nga 2 muaj më mbrapa, në prill të atij viti. Atëherë jemi sot para faktit që të bëhet e besueshme dhe reforma dhe prokuroria e përkohshme, është që këto procese duhet i finalizojë dhe këto procese nuk finalizohen duke prishur strukturën e këtyre prokurorëve të cilët kanë hetuar mirë apo keq, këtë gjë do ta tregoj. Kanë qenë ata që kanë hetuar. Do ta tregoj vendimi i gjykatës. Më fal edhe një pyetje kisha për Taulantin, me gjithë të që u mundova të bëj. A ka, sepse unë nuk kam parë deri tani nga majoranca, një qëndrim politik në mbështetje të prokurorisë në tërësi, jo të prokurores, por të prokurorisë në lidhje me këto proceset sensibël, sepse në fund-fundit ju i keni mbi shpinë si çështjen Shullazi dhe të tjerët, edhe pse është arrestuar nga Sajmir Tahiri, sepse janë akuzuar për lidhje direkte, si Shullazi ka ndihmuar juve në fushat. Ju e keni zgjedhur prokuror, unë ta thash për këtë, ta thash keni reflektuar. Gjë e mirë se nuk fakto. Keni reflektuar, thash. Sepse akuza është që Shullazi ka përfituar nga përkraji juaj sepse u ka ndihmuar në fushat. Në fakt ai ka ndihmuar këtë dojë që ka pas nevojë. Gjithsesi. E dyta. Mfal. Çështja Tahiri është shumë sensibël sepse ka qenë ministri juaj në 2011 se gazetar i vjetër. Po, në 2011. Ka nevojë me kam dhënë vetëm. Po, po ka ndodhur, po çështja Tahiri në 2011 në zgjedhjet e 8 majit i ka dhënë pistoletën në kokë edhe deputetes suaj Vasilika Hysi, edhe deputetit tjetër Besnik Bare në një tubim elektoral për zgjedhjet vendore. Dhe nuk është ndaluar. Ta, dhe nuk është ndaluar në atë kohë. Po në 2016 kur ishim në qeveri është ndaluar? Po sigurisht u ndalua. Kaq kisha. U thirr, u ndalua me urdhë në një gjysmë natës me urdhë prokurorit. Po, me urdhë prokurorit. Tani, po them, se pyetja ime është për dallimin 2011 nuk u bë pyetja, nuk do të bëj dallim. Pyetja ime është kjo. Kemi tre çështje shumë sensibël. Do ketë një qendrim të majorancës lidhje me këtë apo jo? Shullazi dhe të tjerët. Habilaj Tahiri dhe të tjerë, dhe me i drejtuesit të lartë, nuk jam shumë i pakënaqur, më shumë se kushdo me prokurorin, për mungesën e hetimeve që ajo duhet bënte për kanabizimin e vendit 2016. Pra për të tre ato çështje, keni një qëndrim, sepse nuk kam parë asnjë qëndrim politik të majorancës deri tani në mbështetje të prokurorisë si organ dhe të gjyqësorit. A dhe ta dëgjoj. Për të qenë i palëkundur. Ta dëgjoj. Përveç deklaratave ambasadës amerikane që shqyrgjë kemi. Shumë faleminderit që e futëm debatin një ulli më të kuptushme dhe për njësë. Para pak ditësh, pra 6 ditësh, prokuroria përgjithshme ishte në një raportim në kuvendin e Shqipërisë. Dhe kuvendi i Shqipërisë në përfundim të çdo raportimi vjetor miraton dhe rezolut për kacë. Dhe në munges të opozitës të cilët ishin në një prej hoteleve luksoze të Shqipërisë son, ne kemi miratuar disa një qëndrim tonin me disa pika
ku një ndërtohesh sigurisht që ne i bëjmë thirrje prokurorisë që të jetë më e shpejtë, më efikase, më e plotë në gjitha këto dosje. A jam unë sot i kënaqur me ecurinë e dosjeve të mëdha? Nuk jam i kënaqur. Por duhet dim gjithashtu se një pjesë e madhe e këtyre dyre dosjeve janë në duar të prokurorëve të cilët për fat keq ende nuk kanë kaluar në procesin e vettingut. Dhe që deri kur dita që ne të kemi një prokurori me për fat keq të mirë, jo, është fjalë, unë besoj, po sepse në vettingun, jo, mos mund ta, po ju akuzoni se kontrolloni. Unë nuk e them dot për fat mirë, them ende për fat keq. Dhe është bindja ime sa kohë që prokurorët dhe gjyqtarët e këtij vendi nuk kanë kaluar përmes filtrit vettingut, ende ne nuk do të kemi vendime apo hetime të plota nga ana e sistemit drejtësisë Shqipëri. Vetëm ata gjyqtarë, prokurorë, të cilët do të kalojnë filtrin e vettingut, un kam besim. Se, lutem, un kam besim se do të jenë më të fortë në vendimet e tyre. Okay. Por apeli im edhe i majorancës është që çdo prokuror, çdo gjyqtar që ka marrë përsipër të bëjë detyrën e rëndësishme, duhet të jetë të bëjë hetimet plota, të japin dënime maksimale sipas parashikimeve. Prapë s'madha përgjigjen për këto tre çështje. Nuk ka ende një qendrim. Cili është qendrimi juaj? Qendrimi jeni në mbështetje sa asaj që thotë ambasada amerikane? Mbështesim qendrimin. Mbështesim Artan dikush e kanë xhep apo bëjnë dhe ato pyetje bën dhe ti. E kanë xhep ata mbështesim. Është i qartë dhe përkon me të njëjtin qendrim me ambasadën e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Publicitet, do ta do ja fjalën Lenës më njëherë apo të kemi pjesën e fundit.